Sot nuk do të jem në mbledhjen e Këshillit Kombëtar për të respektuar konfliktin e interesit. Sa kohë që unë aspiroj të jem kandidat për deputet për zgjedhjet e 11 majit dhe tema e mbledhjes së sotme e Këshillit Kombëtar është pikërisht miratimi i listës së 186 kandidatëve që do të përfaqësojnë PD-n në këto zgjedhje, 46 të mbyllur dhe 140 në listë të hapur. Nuk mund të jemi pranishëm, sepse mes shumë emrave do të jetë edhe emri im dhe nuk dua që të vendos në sikleta skënd, e nuk dua të flas për asnjë emër tjetër. Nuk mund të imagjinoj do të radhën e takimeve qurravitse të këtyre ditëve, të atyre që duan patjetër të sigurojnë një karrige në parlament. Nëpërmjet listës së mbyllur, do më vinte turp të jepja dorën kësaj kategorie dhe nuk do të pranoja kurrë të emërohem deputet pa votat e qytetarëve. Unë aspiroj të jem në listë të hapur, që ti nënshtrohem dhe të gjykohem nga vota e qytetarëve të qarkut të Tiranës. Betejë fillon nesër dhe betejën e kemi me rilindjen, qeverinë dhe Ramën, por kjo betejë bëhet tek votuesi, tek qytetarët dhe shqiptarët kudo që jetojnë, për t'i bindur të na votojnë dhe me dinjitet, karakter, ndeshmëri, kurajo dhe respekt t'u tregojmë që nuk jemi si tufa e kërmave të pushtetit. Asnjë vlerë nuk kanë mandatet e gjithsecilit nëse nuk rrëzojmë Ramën dhe kalpsirat nga pushteti. Prandaj boll se na hapët barkun. Prej 12 vitesh, pothuajse keni qenë po ju që këto ditë bëni roje në godinën dhe oborrin e PD për t'u takuar me Berishën, që t'i kërkoni të jeni në listën e mbyllur. Nga kush keni frikë që nuk doni të jeni në listë të hapur? Do të propozoja që të gjithë ata apo ato që aspirojnë të jenë në listën si kandidat për deputet dhe janë antar të Këshillit Kombëtar të mos marrin pjesë sot në mbledhje, por edhe po shkuan, të jenë me dinjitet e të respektojnë qenien në konflikt interesi.